Green Med do të krijojë një korridor të infrastrukturës optike duke inkurajuar lidhje në të gjithë Europën qendrore, Ballkanin dhe vendet e Mesdheut qendror e lindor, duke filluar nga bregu italian i Adriatikut, ai do të shkojë nga toka në Milano dhe më pas në qendrat e tjera të mëdha europiane të internetit dhe cloud, duke lidhur Kroacinë, Malin e Zi, Shqipërinë, Greqinë dhe Turqinë. Qëllimi i projektit është të kontribuojë në rritjen e fortë të tregut digital ballkanik, i cili parashikohet të rritet çdo vit me rreth 25% midis 2023 dhe 2029. Kjo do të arrihet duke ofruar një rrugë të sigurt dhe të larmishme me infrastrukturën ekzistuese. Në një deklaratë për media, sqarohet se me anë të GreenMed, kompania Sparkle vazhdon të zgjerojë rrjetin e saj duke krijuar një rrugë me karakteristika shumë inovative që përshkon pellgun e Mesdheut për të mbështetur kërkesën për lidhje ndërkontinentale dhe digitalizimin në rrjete të zonës së Ballkanit. Ata premtojnë një lidhje me vonesë shumë të ulët. Përfshirja e ishullit të Kretës në sistem do ta lidhë atë edhe me kablin BlueMed të Sparkle, që lidh Italinë me Francën, Greqinë dhe vendet e tjera të Mesdheut, duke përfunduar në qytetin Aqaba në Jordani.